koncepti i respektit në Islam kundrejt prindërve është një koncept që lidhet me bindjen, jo thjesht një normë etike dhe një normë morale. Dhe për rrjedhoj këtu tani kemi sipas pyetjes dy bindje. Prindri urdhëron për diçka ose imponon diçka që bien në kundërshtim me parimet e fesë, Zoti urdhëron për diçka dhe prindri urdhëron për diçka tjetër. Ne jemi të urdhëruar të bindemi Zotit, të bindemi dhe prindërve. Atëherë, nëse do të perceptojmë pak ngushtë edhe do të marrim hadithin e profetit duke thënë la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, nuk I bindesh asnjë krijese kur bien kundërshtim me krijuesin, pra po ta marrim bardhëzi kaq shpejt, I bie që ne nuk do bindemi, nuk do I bindemi atyre. Jo, hadithi nuk flet për këtë formë. Hadithi flet nga ana parimore. Kur kemi dy çështje të kundërta, na urdhëron Zoti, na urdhërojnë dhe prindrit. Atëherë ne duhet I bindemi Zotit dhe nuk duhet I bindemi prindrit. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtu po na tregon parimin, çfarë duhet bëjmë dhe nuk po tregon formën e parimit, nuk tregon teknikën e parimit. Këtë na tregon Zoti në Kur'an, ku Allahu xhelle xhelalu ka ardhur me maksimalen deri ku mund të arrijë prindi, ta urdhërojë fëmijën e vet në dhulmin, në zullumin, në padrejtësinë më të madhe që ekziston, shirku. Ku thot wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Nëse ata mundohen, nuk thot thjesht të urdhërojnë, mundohen me të gjitha format, me të gjitha mënyrat që ti t'i bësh shok Zotit. Ti të prishësh njohurinë Allahu xhele xhelalu, ti mos jetosh me tauhidin e Zotit, për cilën sy Zotit krijoi dhe erdhe në dynja, ti dhe prindrit e tu, ne dhe prindrit tanë, gjithë njerëzit dhe prindrit e tyre. Atëre, thot Zoti, fela tuti'huma, mos ju bind atyre dyve, por nuk e thot në formën mos ju bind duke ju hakërryer, mos ju bind duke u sjellur keq, mos ju bind duke domethënë I braktisur ata. Thot, wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, e në çështjet e dynjas sillu mirë me ta. Atëre, koncepti kuranor tregon që kur kemi kundërthënie, kemi dy urdhra, një hynor dhe njëri njerëzor. Ne do t'i japim rëndësi urdhit hynor, por duke ruajtur raportet e mira me konceptin njerëzor, me prindrin që janë njerëzit më të shtrenjtë tek ne. Në cilën formë, duke I thënë atyre, o babai im, o nëna ime, vërtet po më thua diçka, unë do të respektoj, je respektuar, por ka një Zot që na ka krijuar të gjithëve. Dhe të gjithë ne duhet I bindemi Zotit ton. Pra të gjej format nga më të ndryshme, sikur Ibrahimi alayhi salam ju drejtonte babait e vet, ja ebeti, o babushi im, pra në formë përkëdhelie, në formë lasdrimi, në formë afrimiteti, dhe jo siç bëjnë shumë të rinj sot, duke u thënë atyre, jo se unë nuk ta ndëgjoj fjalën tënde, ke shkuar ndesh me fjalën e Zotit, unë do I bindem vetëm, domethënë fjalë të cilat nuk kanë lidhje me etikën, nuk kanë lidhje me moralin, nuk kanë lidhje me edukatën, nuk kanë lidhje me fen, nuk kanë lidhje me respektin e vërtet për cilin neve na ka urdhëruar Allahu I Madhërisëm.